Mirë se vini në këtë shpjegues. Dëgjoni, jemi fiks në fillimet e një transformimi ekonomik jashtëzakonisht të madh. Dhe nëse keni pritur momentin ideal për të kapur një mundësi të artë teknologjike, ky moment është pikërisht tani. Sot do të zbërthejmë hap pas hapi se si mund të ndërtoni një biznes konsultence vërtet fitimprunës, duke ndihmuar kompanitë të integrojnë inteligjencën artificiale. Dhe pjesa më e mirë, nuk keni pse të shkruani as edhe një rresht të vetëm kodi. Tani, pyetja që të gjithë bëjnë është kjo. A më duhet të ditë programoj për të marrë me inteligjencën artificiale? Shumë njerëz supozojnë se për të hyrë në këtë hapësirë duhet patjetër një diplomë në shkenca kompjuterike, apo jo. Por t'ju them të vërtetën, realiteti I tregut sot na tregon një histori krejtësisht, por krejtësisht të ndryshme. Le t'i hedhim një sy të shpejtë asaj që do të trajtojmë. Së pari, do të shohim mundësinë e re ekonomike, pastaj do të rrëzojmë mitin e programimit të avancuar, më pas do të zbulojmë 5 shërbime thelbësore të konsulencës, hapat fiks për të automatizuar bizneset dhe në fund, gabimet e fillestarëve që duhet të shmangni me çdo kusht. Pra, pika e parë, mundësia e re ekonomike. Për të kuptuar vërtet sa e madhe është kjo mundësi, duhet shohim pak panoramën e gjerë se si po ndryshojnë kompanitë sot. Kujtoni pak vitet 2000. Interneti ndryshoi gjithçka se si funksiononte një biznes. A jeni dakord? Pastaj, pas vitit 2010, rrjetet sociale e kthyen marketingun përmbys. Sot jemi fiks në një moment të tillë. Inteligjenca artificiale po revolucionon totalisht mënyrën se si ne punojmë, komunikojmë, krijojmë apo analizojmë të dhënat. Është një ndryshim epokal. Por, pavarësisht këtij bumi teknologjik, ka një hendek të jashtëzakonshëm. Dhe këtu, futeni ju në lojë. Pse? Sepse bizneset po vuajnë. Ata thjesht nuk e kuptojnë këtë teknologji. Nuk e din fare se si ta përdorin në përditshmërinë e tyre dhe, sinqerisht, janë të friksuar nga gjithë ky kompleksitet. Kjo frikë dhe ky azitim I tyre është saktësisht vendi ku vlera juaj si konsultant arrin majat. Kalojmë te pika e dytë, miti I programimit të avancuar. Ky hendek njohurish që sapo përmendëm, ju hap një derë fantastike. Nëse shihni lajmet dhe dëgjoni zhurmën mediatike, do të mendoni se ju duhen diploma të vështira, ekuacione komplekse, zhargon teknik dhe ndoshta të dëgjoni disa guru të çuditshëm. Por, harojini këto. Realiteti praktik është shumë më I thjeshtë. Bizneset thjesht kanë nevojë për njerëz strategjik që din të përdorin mjete të gatshme nga ato platformat që nuk kërkojnë kodim fare, thjesht për të kursyer atyre kohë të vyer dhe natyrisht para. Si konsulent, ju jeni thjesht ura lidhse. Nuk jeni aty për të krijuar një software nga e para. Ju merrni mjete ekzistuese si ChatGPT ose Claude për të përmirësuar komunikimin, suportin e klientit apo tekstet. Përdorni platforma si Zapier apo Make për të lidhur programet me njëri tjetrin dhe për të hequr qafe punët manuale të mërzitshme. Ose përdorni Midjourney dhe Canva AI për të krijuar materiale vizuale super të shpejta për marketingun. Është kaq e thjeshtë, e merrni zgjidhjen e gatshme dhe përshtatni për biznesin e klientit. Pra, nëse nuk po mësoni të kodoni, çfarë po bëni? Aftësia juaj reale teknike këtu quhet inxhinieria e prompteve. Tingullon thellë, por është thjesht arti I të komunikuarit me inteligjencën artificiale, të dish saktësisht çfarë komandash t'i japësh makinerisë, në mënyrë që ajo t'i nxjerrë rezultatet pikërisht ashtu siç I duhen kompanisë. Kjo është superfuqia juaj. Pika e tretë, 5 shërbimet e konsulencës në AI. Tani që e kuptuam çfarë mjetësh kemi në dispozicion, le të shohim se çfarë do t'u ofroni saktësisht klientëve. Mos u mundoni të bëheni njeriu që di çdo gjë. Gjëja më e mirë është të ngushtoni fokusin tuaj tek këto 5 shërbime konkrete. E para, automatizimi I proceseve të AI, si mailet apo futja e të dhënave. E dyta, AI për marketingun, pra gjenerimi I shpejt I përmbajtjes, SEO dhe reklamat. E treta, trajnimi I ekipeve përmes workshopeve praktike për stafin. E katërta, ndërtimi I chatbotëve për suport klienti që nuk fle kurrë. Dhe e pesta, strategjia operacionale afatgjat për ata klient VIP që duan një transformim të thellë të kompanisë. Dhe mbani mend këtë, është absolutisht thelbësore. Bizneset nuk e blejnë fjalën inteligjencë artificiale thjesht sepse është në modë. Jo, ata blejnë kohë të kursyer, kosto më të ulta dhe rritje produktiviteti. Nëse zgjidhja juaj nuk godet thellë në një nga këto 3 pika, ata nuk do t'i investojnë. Kalojmë te seksioni e 4, hapat fiks për të automatizuar bizneset. Le të bëhemi pak praktik.
Si ta gjejmë klientin dhe si t'i zgjidhim atij problemin? Ky është një proces shumë i bukur, me 5 hapa që duhet t'i ndiqni një nga një. Së pari, zgjidhni një nishe specifike, le të themi vetëm klinika dentare. Së dyti, analizoni me kujdes proceset e tyre të brendshme, si punojnë ata çdo ditë. Së treti, gjeni ku po u humb koha, pra cilat janë ato detyra manuale që po u han shpirtin. Së katërti, krijoni një zgjidhje praktike, duke përdorur mjetet që përmendëm më parë. Dhe në fund, demonstroni rezultate vërtet të prekshme. Tregojuni atyre me numra fiks se sa orë pune u keni kursyer. Ja një shembull fantastik se si mund t'i qasini një klienti. Pash që ekipi juaj harxhon shumë kohë duke krijuar përmbajtje manualisht. Tani ka mënyra me inteligjencë artificiale që mund ta bëjnë këtë proces 10 herë më të shpejt. Bum, kaq e thjesht. Nuk ka fjalor të rënd teknik, vetëm theksimi i problemit dhe ofrimi një zgjidhjeje konkrete me vlerë. Seksioni i 5. Shmangja e gabimeve të fillestarëve. Të dish çfarë të bësh është vetëm gjysma e punës, gjysma tjetër është të dish çfarë të mos bësh kurrë. Kur futeni në këtë treg, ka disa gabime fatale që ndajnë amatorin nga profesionisti. Mos u mbytni vetëm në lajmet e përditshme të industrisë, që bëjnë zhurmë, por s'kan vlerë praktike për klientin. Mos përdorni zhargon konfuz teknik me klientët, sepse vetëm sa do t'i largoni. Mos bini në grackën e të menduarit se duhet të dini të programoni, dhe ndoshta më e rëndësishmja, mos harroni të ndërtoni një brand personal, ku të tregoni me krenari historitë e suksesit dhe rastet e studimit. Ky do të jetë magneti juaj më i mirë për klientët të rinj. Një sfidë tjetër e përditshme që do të hasni është menaxhimi i pritshmërive. Klientët shpesh mendojnë se AI është një magji që e rregullon gjithçka vetëm me zero përpjekje, por ju duhet t'i zbrisni ata me këmbë në tokë. Realiteti strategjik është se automatizimi kërkon mendim të thellë, kërkon dizajn të kujdesshëm të procesit dhe sigurisht një përshtatje të vazhdueshme. Është një partneritet. Dhe kur mos e harroni këtë. Inteligjenca artificiale nuk është thjesht një trend i përkohshëm kalimtar. Është një ndryshim fundamental në mënyrën se si funksionojnë bizneset. Ato kompani që refuzojnë me kokë forci t'i adaptojnë këto mjete, thjesht do të shtypen nga konkurrentët e tyre më të shpejtë dhe më të zgjuar. E cila na sjell te një pritje vërtet provokose për ta mbyllur këtë shpjegues. Sa shpejt mendoni se do të mund të përshtaten bizneset tradicionale ndaj këtij ndryshimi kaq drastik, nëse nuk ka ndihmën strategjike të një konsulenti si ju? Teknologjia po zhvillohet me një shpejtësi të frikshme dhe kërkesa e dëshpëruar për njerëz praktik që dinë të implementojnë këto mjete pa fjalor teknik, ajo kërkesë vetëm sa do të shpërthejë në të ardhmen. Mundësia është fiksa ty jashtë, mjafton ta kapni. Faleminderit që na ndoqët sot.